E pastaj me lojket si e than, i than, kalu, subhaneke, la ilme lana illa ma allem të ne, in ne ken të l'alimul hakim. Lartë të mejtave je o zët, nas dina, vetëm qaqë sot ti neve në kënsu. E sot, do t'i tham disa fjallë rreth qësoj pjesës, fjallës të me lojkeve. Që tjetë mësim për neve, dhe ata tjetë që dëgjunja jashtë, dhe jashtë gjamiës, dhe letë mejtët mësim për krejtë, që të marrëm në mësim edhe prej melaikeve këtu, edhe të marrëm mësim prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabëve dhe gjeneratave të para se si e kanë trajtuar çështjen kur ata ose atyre i është paraqit diçka që ata se kanë ditë. Melaikeve i u paraqitën sendet. Thonë emrat e çtyre sendeve. Ato thanë subhanek. Lartë mejtave jo zët, zdinana, veç sa tina këmsu. Pse unë boni me këshy pak ma shumë me zgjeru këtë pjesë të jetit? Për shkak se në kohën të cilën ne jetujmë, vërejna shumë njerëz që pa për tu heq, pa i orë rand heq, përgjigjen qështjet fes, flasin qështjet fes, qështjet mdoja, hatashme, sa që vërtej që shethojnë disa prej ulemove, thojnë si ku t'ju kështin paracit, Omerit radiallahu anhu, e Ebu Bekrit e atyne ata kishin me i tubu, ata që kënë morë pjesë në luftën e Bedrit që kënë qenë prej matë mëdhajve, edhe i kishin tubu edhe hajte që shpa e rejhme qitë mesele. Ndërsa në kohën tonë, pa u motë heqë, përgjigjet në qështjet mëdhaja të dini që s'ko kapacitetaj për mi ditë ato. Përgjigjen qështjet mëdhaja nëse a këshyrë se s'o ko dhije aj, ndoshta asë një liber në qështjet e fesë nuk ka qitë prej fillimit në barim. As një libër ndoshta se ka qitë, ndoshta as 2-3 hadithe të pejgamberit nuk i din përmendsh, ndërsa e shef që të fletë në qështje të fejes sahora me sahicë, që kjo është halal, që kjo haram, që kjo është dalje për dinit, që kjo është dalje për dinit. Sahora. Ndërsa, po e sirmi disa që shkuptuat e të që kjo, po e bini aje tjetër kër Allahu Azza wa Jall tha, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Allahu tha ti, mos ju qas asoj çështje për të cilën ti s'ki dije. Mos ju qas çështjes për të cilën ti nuk i dije. Në kohën e tonë tani, nëse njëri kishte me fol në çështje që s'është mjek, për shembull, nëse njëri kishte me fol në një deg të mjekësisë, shumë lehtë mjeku të tej çapo vultë ti, se ti s'je mjek s'din. Me bë me fol në inxhinieri, me njëherë inxhinieri thot ti, si inxhinier, mos fal, mos u përzin temën tun. Krejt pajtohen këtu pika, veç kur të vjet çështja, me dhënën shkrim në emën Zotit dhe me fol për Allahun Azza wa Jall, këtu krejt i çojnë du po flasmi dhe na. Këtu flasin krejt, s'ka problem, e që kjo është më e madhja. Në fund funit në mjek, unë ja borrafsh mjekve, vetëm se një mjek, nëse kishte me gabu krejt që ka gabën, mundet mu bo sebep që ti me nëru jetë. Qëka që më shumë së më të mbonë? Në gjëhenem së në qenë. Ndërsa njani kur përgjigjet gjështjet fejës, qëka nuk është që ashtu, e e banë të lejume, njëse në dalume, ose ishti njerëzit me hezën në valalete dhe në humbje, a i mundet më posë sebeb për mi qunë zjarëmën e gjëhenemit. Po dalojnë, dalojnë këtë dyja. Allahu Azze wa Jall, ose këtë ajet ibn Kathiri, kur e ka rej, e ka punë fjallën e Qatadës, kur tha Allahu mos ju qasë që ështjes për të cilën t'i s'ki dije. Tha kjo dhe në thët, Qatadë e thët, e ka punë një këthiri, thot që nëse s'ke po diçka, mosu që kam po. Nëse s'ke dëgju diçka, mosu që kam dëgju. Nëse s'din diçka, mosu që kam ditë, ose e di, për shkak se për krej që tu kime dhonë logëri nesër, kur do të dalësh para Allahu të zë vëgjelë. Allahu Azze wa Jall na ka mësuar shumë let për neve me kuptu nëse ju qasëm i kësajna. Allahu tha, fes'elu ahla dhikri in kuntum la ta'lemu. Pytni njerës të dijes, nëse jeni që një qështje se dinit në feje, pytni njerës të dijes, e mos i lirani gjumët e juve me fun qështje të fejes, pa dije dhe pa argumente.